Është si e sikleç me kjo ideja që të flasësh mbi veten, mbi ato çfarë ke shkruar, sepse ekziston një farë barriere. Për më tepër që imi ka qëndruar 7 vite në atë ratin e ti dhe nuk e di nga doli në dritë. Sepse kur e shkruar fillimisht e shkruar me idenë që ishte për mua, nuk e kam parë në optikën që duhet ta lexoj dikush tjetër. Dhe sa kohë funksioni si terapi ndaj vetes time, mjaftosha më aq dhe kjo sfida për të ardhur te lexuesi ishte thjesht e re. Është ajo ideja impakti i parë në kokë që do të jetë teknologjia e shpërnuar, një robotik dhe gjithçka që është thjesht jo reale. Në të vërtetë është dizenjuar i tillë me një qëllim që të jetë për ta nxitur dhe vetë lexuesin sikur më ka nxitur dhe mua si shkrimtare që në një pikë të caktuar kërkojmë, por kthehemi, mendojmë që a ja vlen ajo që kemi kërkuar dhe a kemi marrë në ditën pyetjes sikur e kemi ngjizur. Pra, kur themi që duam të jemi shumë më të mirë, nëse do kishim pak më shumë inteligjencë, pak më shumë aftësi mbi realitetin që jetojmë, a do ishim të plotësuar dhe kjo plotësia deri diku është e diskutueshme, gjithmonë është e diskutueshme. Katër burra, pastaj ka qenë sfidë për mua që është shkruar në shumë pak kohë. Shumë pak ma kam besuar që është shkruar gati në 3 javë. Por që redaktore nuk e di. Është shkruar gati në 3 javë. Për titullin më kanë thënë që jam bërë shumë kurioz. Me thelbë aty nuk trajtohet histori burrash apo grash. Po jap komentin e një lexuese, më ka thënë që të falenderoj që na ke sjell para syve mentalitetin shqiptar dhe atë që ne harrojmë ta shohim për ditë. Katër burra është komplet mentaliteti shqiptar. Janë histori që ka ndodhur në Shqipëri, pavarësisht se unë nuk kam përdorur shumë pak emra personazhesh, shumë pak vende, por është komplet mentaliteti shqiptar. Si redaktore më lind, pamërsisht se redaktore më duhet bëj këto pyetje sepse ajo që është intereson është si ka ardhur libri, struktura, fjalia e gjëra të tilla, por vura veten në një pozicion e lexuesi. Mo sigurisht mora shjen artistike maksimale nga libri, pa të kuptuar sepse ishte natyrë komplet veçantë. Të dy librat tuaj kanë natyrë komplet të veçantë, do të thonë janë një zhanër pak i trajtuar në librin shqipe. Fjalia Gjenës është e shkurtër, ndonjëherë vjen folja në fillim dhe kryefjala në fund, ka një strukturë të çrregullt, ndërkohë që Joy është më e strukturuar, më e më strukturuar, i ka atë rendin, e ka më të gjatë, por secili nga këto ka veçantitë e tyre. Ajo që është e rëndësishme dhe që teksoj fort është se shija artistike që të blon në fund pasi mbaron këto dy libra, është e pakrahasueshme. Tek Joy më ka tërhequr që fjalinë e parë, ku jam duhet vi para kush jam. Ama është një roman që mua po më mban lidh, të gjithë ta lexojnë edhe të kalojnë kohë me të sepse të fut në disa mendime që në letërsinë shqipe edhe zhanri mungon, po edhe mënyra se si është shkruar mungon. Nëse mund bëj edhe unë një koment tani mbi librin e Gjenës, ku e lexova si draft fillimisht, isha shumë optimiste sepse më erdhi shumë e ngrohtë për shkak të kësaj sepse e pasqyron të realitetin pa ato filtrat në cilët jam mësuar ta shikoj. Dhe do guxim. Ta sjellësh në një formë një çastit të tillë dhe ka të stilin e veçantë me fjalitë që janë të tërheqë njëra pas tjetrës.